Të paktën 14 persona kanë humbur jetën në Bosnjë dhe Hercegovinë dhe shumë të tjerë janë lënduar pas rreshjeve të shiut që shkaktuan edhe rrëshqitje të mëdha dheu. Kemi shumë njoftime për persona të zhdukur, tha një zëdhënës i qeverisë së qarkut të Hercegovinës dhe Neretvës. Ai shtoi se situata më kritike është në zonën e Donja Jablanicës, që gjendet në rrugën nga Mostari për në Sarajev. Rreshjet e dendura të shiut kanë shkaktuar përmbytje dhe rrëshqitje dheu në Bosnjë dhe Hercegovinë gjatë natës me sejintes dhe të premtes, ndërsa gjendja më kritike raportohet të jetë në zonën e Jablanicës, ku uji nga përmbytjet në disa fshatra ka kaluar mbi çatit e shtëpive. Një grua shtatësan që humbi fëmijën e saj ishte evakuuar nga zonat e përmbytura në jug të Bosnjë dhe Hercegovinës, ta mburime spitalore. Bashorti i saj gjithashtu ishte lënduar, por është jashtë rrezikut për jetën. Gjatë një mbledhje të jashtëzakonshme, presidenca e Bosnjë Hercegovinës vendosi të angazhoj forcat armatosura në komunën e Jablanicës. Ekipet të shpëtimit, njësi të tjera dhe një helikopteri ushtrisë u përfshinë në përpjekjet për t'u ofruar ndihmë autoriteteve civile. Ministria e Sigurisë e Bosnjë dhe Hercegovinës më herët tha se një helikopteri forcave të Bashkimit Evropian në Bosnjë po transporton nga Jablanica personat e plagosur rënd, tha Ministria e Sigurisë e Bosnjë dhe Hercegovinës. Zyrtarët thanë se në Jablanicë, por edhe në të gjithë vendin, do të shpallet gjendja e fatkeqësisë natyrore. Në shumë zona ka patur rrëshqitje dheu dhe dalje të lumenjve nga shtrati, shumë rrugë janë bllokuar dhe disa ura në Mostar janë shembur. Zyrtarët i kanë kërkuar banorve që të qëndrojnë në shtëpi dhe të mos udhëtojnë nga Mostari drejt Jablanicës apo zonave përreth, sepse kështu do të rrezikojnë jetën e tyre.